Të dashur dëgjues të Radio Son, dëshiroj të nisim këtë rubrik me një temë shumë të bukur, protagoniste në jetës së çdo njeriu dhe kryesisht të jetës së një të riu ose të reje. Sot do të flasim për dashurinë dhe marrëdhëniet mes dy të rinjve. E vërteta është se flitet shumë për dashurinë. Madje dashuria bashkë me paqen është gjëja për të cilët flitet më shumë në botë, ndërkohë që është ajo që i mungon më së shumti botës. Por çfarë është dashuria? Nëse do të shohim në internet ose do të përpiqemi të gjejmë një përkufizim të dashurisë, do të lexojmë se dashuria është ndjenja e afeksionit të theksuar dhe përkushtimit personal. Dashuria përfshin një shumicë gjendjesh të forta pozitive, emocionale dhe mendore, si dhe kënaqësinë. Duhet kuptuar këtu se dashuria ndaj një nëne ndryshon nga dashuria ndaj bashortit, e cila ndryshon nga dashuria për mikun. Më së shpeshti, dashuria i referohet ndjenjës së tërheqjes së fortë dhe lidhjes emocionale. Në filozofi, ajo është ai virtyt që përfaqëson mirësjelljen, dëmshurinë dhe afeksionin njerëzor. Kjo është një pikpamje e përgjithshme mbi dashurinë, por ne sot do të flasim për dashurinë që lind mes një mashkulli dhe një femre, të cilët nuk kanë lidhje gjaku me njëri tjetrin. Termi universal dhe më i njohur që mund të përdoret për të shprehur këtë ndjenjë është fjala eros. Eros, i cili nënkupton tërheqjen e jashtëzakonshme që ndjejmë për njeriu në gjinisë tjetër. Janë fluturat në stomak, stresi që të kap kur shikon atë person dhe të gjitha ato ndjenja që përmendëm më sipër. Është dëshira për të shoqëruar me atë person, dëshira për të ndenjur pranë tij, dëshira që prania e tij të mbush jetën tënde, dëshira për ta përqafuar. Po të bisedosh me të rinjt, pjesa më e madhe e tyre do të përgjigjet se kjo lloj dashuri, pra erosi, e ka përmbushjen dhe përsosjen e saj tek marrëdhëniet seksuale. Një i ri i pyetur mbi këtë temë dhe që lëviz në të njëjtin linjë mendimi, por pak më të thelluar, thotë se erosi është një dëshirë për ta bërë tjetrin për vete dhe për të patur pushtet mbi atë. Dhe ky pushtet të jetë trupor, sigurisht. Por si ishe këtë çështje kisha ortodokse? Mendimi i parë që vjen në mendjen e të rinjve, duke parë kishën si një vend ndoshta fundamentalist dhe të prapambetur, është se çfarë lidhje mund të ketë kisha me dashurinë dhe erosin. Këtë çështje nuk janë as pak të huaja për kishën. Kisha është më shumë se çdo kusht tjetër, vendi i dashurisë. Ajo thjesht përpiqet të mësoj njerëzit që dashuria nuk është një produkt konsumi, dhe se ajo ka jetë gjatësi sa përjetësia. Dashuria, siç shihet dhe trajtohet në epokën tonë, ka rrezik që në vend që të krijojë një lidhje dashurie, të krijojë një lidhje pushteti. Kjo ndodh sepse vlera ime në këtë lidhje matet me pushtetin që kam mbi tjetrin, sa e shfrytëzoj tjetrin, sa e bëj tjetrin për vete dhe jo. Sa jam gati t'i jepem atij dhe të sakrifikoj për të. Ne kërkojmë thjesht të marrim, jo të japim. Duam vetëm të ushqehemi nga tjetri dhe fatkeqësisht, brenda kësaj fryme, bashkë njeriu nuk shikohet më si person, por si mish. Ka plot të rinj të krishterë që nuk mendojnë se erosi ka lidhje thjesht me marrëdhënien trupore, por që përfshin edhe ndjenjat, të cilat ngren një pyetje tek etrit e tyre shpirtëror. Pse marrëdhëniet trupore paramartesore konsiderohen mëkat të një çifti të dashuruar? Së pari, le të themi nëse marrëdhënia jonë me Perëndin është ligjore, ndoshta mund të shprehemi se një veprim ose një mendim i caktuar është mëkat, por nuk mund ta kuptojmë esencialisht nëse është apo jo. Njerëzve që u lind pyetja e mësipërme, do të duhet së pari të pyesin veten e tyre se cila është realisht marrëdhënia e tyre me Perëndin. A janë gjymtyr të gjalla të trupit të Krishtit? A janë pjesë e kishës? A marrin pjesë në misteret e kishës? Kur të përgjigjen këtyre pyetjeve, atëherë do të kuptojmë pse marrëdhënia seksuale është mëkat, përpara ose jashtë martese, dhe do të kuptojmë se çfarë është realisht mëkati. Mëkati, pra le të themi këtu, nuk është një vepër e dënueshme, por mosarritja e të qenit në komunikim me Perëndin, sepse njeriu është i krijuar i tillë që lëvizja e parë shpirtërore që do të bëhet të jetë dashuria për Perëndin. Dhe çdo gjë e cila e pengon këtë dashuri ose deformon, është tjetërsimi i natyrës së njeriu dhe mëkat. Për sa i përket pyetjes së mësipërme, pse marrëdhëniet trupore dhe paramartesore konsiderohen mëkat në një çift të dashuruar? Përgjigja është se nëse dy njerëz duhen,
pse nuk kanë durim të ecin me bekimin e Perëndisë drejt martesës, ku brenda martesës mund të ecin të lirë duke patur një qëllim dhe një arsye. Nëse kontakti trupor kryhet vetëm për shkak të epsheve dhe është veprim i pavarur epshdashjeje, ai nuk do të ketë dobi. E vetmja gjë që të ofron është kënaqësia e paepur momentale dhe pastaj zbrasti. Gjej, nëse do ta shikojmë ndryshe, do të thoja pa mendime teologjike, sepse ka shumë njerëz që ndoshta nuk u intereson fare çështja e mëkatit ose raporti me Perëndin. Të rinjt me pikpamje të tilla krijojnë shpesh lidhje trupore jo martesore dhe thonë se janë të lumtur. Patjetër që ne mund të themi se një lidhje e tillë nuk ka dashuri ose nuk ka vlerë dhe që personat brenda saj nuk janë as pak të lumtur. Dhe në të vërtetë, deri diku mund të jetë ashtu. Madje duke qenë se brenda lidhjes ka dashuri, atëherë marrëdhëniet trupore mes tyre nuk janë mëkat dhe lejohen. Imagjino të mund të jetosh në liri të gjitha këto gjëra, të cilat janë dhe të reklamuara shumë, të zbukuruara dhe të idealizuara. Vërtet është shumë që këta njerëz ndihen të lumtur, por do të ishte mirë që kjo lumturi e tyre të zgjaste. Por fatkeqësisht shikojmë që këto marrëdhënie që funksionojnë kështu nuk të çojnë diku dhe prishen. Dhe pastaj kërkohet një person tjetër që do të ofrojë lumturi, dhe një tjetër, si në rastin e gruas samaritane tek Ungjilli i Johanit, e cila kishte pasur 5 burra, dhe Krishti i drejtohet asaj dhe i thotë që të thras burrin e saj. Por ajo i thotë që nuk ka burr. Vërtet nuk e burr, i tha Zoti. Ndërkohë ne kuptojmë që ajo kishte një lidhje me dikë. A mund të themi që ajo nuk kishte dashuri për të? Sigurisht që kishte, por marrëdhënia e tyre nuk ishte e bekuar nga Perëndia. Dhe ajo dashuri nuk përsoset dhe nuk të ofron lumturi, dhe pastaj kërkon tek tjetri e me radhë. Shikojmë pra që këto lidhje nuk të çojnë drejt dashurisë dhe nuk e përfshin dashurinë dhe lumturinë në plotësinë e tyre, sepse dashuria e vërtet nuk është i këtij niveli. Dashuria tek njeriu është një lëvizje, së pari shpirtërore dhe pastaj trupore. Ola, siç tham edhe më parë, lidhja midis dy personave shikohet më shumë si një lidhje pushteti sot. Njeriu me të cilin do të krijojmë lidhje nuk është një çmim që fituam në konkurs dhe bëhet prona jon. Është njeriu që duam, që dashurojmë. Nuk mund të thuhet le të dua, sepse të duash dikë do të thotë të jesh gati të vdesësh për të. Prandaj modeli dhe shembulli ynë i dashurisë është Krishti, i cili vdiq në kryq nga dashuria për ne. Dhe në çdo liturgji hyjnore jepet përsëri i gjithi për ne. Merrni, hani, ky është trupi im. Ungjillori Johani thotë se Perëndia është dashuri. Ajo dashuri pra u sakrifikua për ne që nuk e deshëm, që nuk e kërkuam, që e urryem. Nuk pritesh shpërblim nga ne. Ndaj dhe ti thuash tjetrit të dua, mbart pesh, sakrificë dhe përgjegjësi të madhe. Si mundet pra kjo dashuri që është ndjenjë dhe vepër kaq e bukur të kufizohet vetëm brenda marrëdhënieve trupore, pa esencë, pa qëllim dhe pa dobi në vetvete? Bota zakonisht e shikon lidhjen me një njeri si një mbyllje vetëm tek ai person. Jo, nuk është kështu. Kisha në mëson se njeriu që ti krijon lidhje nuk është objekt izolimi në atë, por bëhet frymëzimi dhe mësuesi yt për të dashur të gjithë njerëzit. Sepse dashuria nuk është izolim. Dashuria është liri dhe të gëzuarit të jetës në plotësi. Kuptojmë pra që kisha jo vetëm nuk është kundër lidhjeve, por ajo edhe na mëson të shijojmë ato. Por dhe si ta bëjmë lidhjen tonë sa më hyjnore dhe të paprishur. Të durojmë me kalimin e kohës dhe të kapërcejmë vështirësitë, të mos jetë si lulet që fishkën dhe i hedh. Kjo gjë mund të realizohet brenda vendit të hirit, kishës, dhe vetëm me bekimin e Perëndisë brenda misterit të madh të martesës. Sot, një nga sfidat më të mëdha është mungesa e kufive. Shpesh të rinjt hyjnë në intimitet shumë shpejt, pa e njohur thellë njëri tjetrin, pa e ndërtuar besimin. Por intimiteti fizik pa themel shpirtëror sjell konfuzion, varësi emocionale dhe shpesh plag. Kisha nuk e ndalon pastërtinë për të privuar të rinjt nga gëzimi, por për të mbrojtur ata nga dhimbja. Trupi nuk është lodër, është tempull i shpirtit të shenjtë. Një marrëdhënie e krishterë duhet të ketë edhe lutje. Po, lutje, jo vetëm dalje, jo vetëm fotografi, jo vetëm plane për pushime,
por edhe momente ku dy të rinjt thonë: Zot, nëse kjo lidhje është për shpëtimin ton, bekoje. Nëse jo, na jep forcë të kuptojmë. Sa shumë probleme do të shmageshin nëse Zoti do të ftohej që në fillim. Të dashur të rinj që na dëgjoni, pyesni veten me sinqeritet: a më afron kjo marrëdhënie me Zotin apo më largon? A jam bërë më i mirë si njeri kur jam në këtë lidhje? A kam më shumë paqe apo më shumë ankth? Dashuria e vërtet sjell paqe të brendshme, jo trazim të vazhdueshëm. Gjithashtu, një marrëdhënie e pjekur ka durim. Nuk nxiton drejt vendimeve të mëdha pa u pjekur. Nuk premton përjetësi që javën e parë. Koha është provë e sinqeritetit. Ai që të do vërtet do të pres. Ai që të respekton nuk do të shtyjë të shkelësh ndërgjegjen tënde. Mos harroni. Martesa nuk është vetëm një ceremoni e bukur. Është mister i shenjtë, është kryq, është sakrificë e përditshme. Prandaj, periudha e njohjes duhet jetë e ndershme dhe e kthjellët. Më mirë një ndarje me dhimbje sot, sesa një martesë me pendim nesër. Pra Gjej, marrëdhënia midis dy të rinjve është si ndërtimi i një shtëpie. Nëse themeli është i dobët, shtëpia rrëzohet në stuhinë e parë. Por nëse themeli është Krishti, edhe kur erat fryn, ajo qëndron. Dashuria e vërtet nuk është zjarr që shpërthen fort dhe shuhet shpejt. Është dritë që digjet qetë dhe ndriçon gjatë. Le t'i mësojmë të rinjt tanë të mos kenë frikë nga dashuria, por ta jetojnë atë me përgjegjësi. Le t'i mësojmë të mos kërkojmë perfeksion, por përputhje në vlera. Le t'i mësojmë se qëllimi nuk është vetëm të gjejnë dikë për të mos qenë vetëm, por të gjejnë dikë me të cilin të shpëtojnë shpirtin. Të dashur dëgjues, në fund të fundit, çdo marrëdhënie është një provë e zemrës. A do të zgjedhim egoizmin apo sakrificën? Pasionin kalimtar apo përkushtimin e përjetshëm? Zoti ka krijuar burrin dhe gruan për bashkim të shenjtë, jo për përdorim të ndërsjellët. Uroj që çdo i ri dhe çdo e re të ketë urtësinë për të zgjedhur drejt, durimin për të pritur kohën e Zotit dhe forcën për të ruajtur pastërtinë e zemrës, sepse një dashuri që fillon me Zotin rritet me sakrificë dhe vuloset me bekim. Në vazhdim të temës son mbi marrëdhënien midis dy të rinjve, sot do të ndalemi tek një pyetje shumë e rëndësishme. Çfarë këshillon Kisha Ortodokse? Nga çfarë duhet të kemi kujdes? Si mund ta jetojmë dashurinë në mënyrë të bekuar dhe jo të dëmshme? Kisha jon nuk është kundër dashurisë, përkundrazi. Ajo na mëson se vetë Zoti është dashuri. Por dashuria e krishterë nuk është thjesht një emocion i çastit. Ajo është rrugë përgjegjësie, sakrifice dhe përkushtimi. Prandaj, kur dy të rinj afrohen me njëri tjetrin, Kisha i fton të shohin këtë periudhë si kohë përgatitje për martesë, jo si një aventurë kalimtare. Së pari, Kisha na mëson se çdo marrëdhënie duhet të ketë një qëllim të pastër. Lidhja nuk është për të mbushur vetmin, as për të ndjerë i vlerësuar përkohësisht. Ajo është për të ndarë nëse dy persona mund të ndërtojnë një jetë të përbashkët përpara Zotit. Nëse mungon serioziteti, nëse njëri kërkon vetëm emocion dhe jo përkushtim, atëherë kjo lidhje nuk ka themel të fortë. Një nga pikat më të rëndësishme ku Kisha na fton të kemi kujdes është pastërtia para martesës. Në kohën tonë kjo temë shpesh shihet si e vjetër dhe pa nevojshme, por për Kishën trupi i njeriut është tempulli i shpirtit të shenjtë. Intimiteti fizik nuk është diçka e zakonshme, është mister që i përket martesës së bekuar. Kur dy të rinj nxitohen në këtë drejtim, shpesh lindin plagë emocionale, humbet respekti dhe krijohet lidhje që nuk ndërtohet mbi shpirtin, por mbi pasionin. Pastërtia nuk është ndalimi i gëzimit, është ruajtja e dinjitetit. Kisha na këshillon gjithashtu të kemi kujdes nga zgjedhja e personit. Nuk mjafton që dikush të jetë i bukur apo simpatik. Duhet të shohim karakterin, besimin, mënyrën se si sillet me familjen, me njerëzit, me vështirësitë. Shumë pajisë i malit Athos këshillonte që të rinjt mos të verbohen nga emocionet, por të vëzhgojnë me qetësi, nëse personi tjetër ka frikë perëndie dhe zemër të mirë, sepse bukuria zbëhet, por karakteri mbetet. Një tjetër rrezik për të cilën Kisha paralajmëron është xhelozia e sëmurë dhe kontrolli.
Dashuria sipas Krishtit është e lirë. Ajo nuk mban peng, nuk kërcënon, nuk manipulon. Shumë profiri thoste se dashuria e vërtet është e butë dhe nuk ushtron presion. Nëse një marrëdhënie të mbush me frikë, me ankth dhe pasiguri të vazhdueshme, ajo ka nevojë për një reflektim serioz. Kisha na mëson gjithashtu të kemi kujdes nga varësia emocionale. Askush nuk duhet të zërë vendin e Zotit në zemrën tonë. Kur një i ri apo e re fillon të mendojë se patjetrin jeta humbet kuptimin, atëherë kemi zhvendosur qendrën e jetës sonë. Qendra është Krishti, marrëdhënia duhet jetë bekim, jo idhull. Një këshill shumë e çmuar që është për të rinjt, të mos izolon nga familja dhe nga jeta shpirtërore. Nëse një lidhje të largon nga kisha, nga liturgjia, nga rrëfimi, nga prindrit, kjo është shenjë alarmi. Dashuria është që Zoti nuk të ndan nga burimi i jetës shpirtërore. Kisha gjithashtu fton të rinjt të kërkojnë këshill nga një prift ose udhëheqës shpirtëror, kur jemi të përfshirë emocionalisht. Shpesh nuk shohim qartë. Një këshill e matur mund të na ndihmojë të shmangim gabime që të lejmë pasoja për vite me radhë. Dhe mbi të gjitha lutja. Lutuni që në fillim të një lidhjeje. Lutuni që Zoti t'ju ndriçojë. Nëse kjo marrëdhënie është për shpëtimin tuaj, ai do ta bekojë. Nëse jo, ai do t'u jap forcë të kuptoni dhe të largoni me paqe. Të dashur dëgjues, marrëdhënia midis dy të rinjve është dhuratë, por dhe një përgjegjësi e madhe. Ajo mund të bëhet rrugë shenjtërimi ose shkak plagësh të thella. Gjithçka varet nga themeli. Nëse themeli është Krishti, dashuria do të qëndrojë. Nëse themeli është vetëm pasioni, ajo do të lëkundet. Le të kemi kujdes nga nxitimi, nga emocionet e pakontrolluara, nga presioni i shoqërisë. Le të zgjedhim me urtësi, me lutje dhe me frikë Perëndie. Dashuria është një nga dhuratat më të bukura që Zoti ka dhënë njeriut, por ajo është edhe një nga përgjegjësitë më të mëdha. Një marrëdhënie midis dy të rinjve nuk është thjesht një kapitull romantik i jetës. Është një rrugë që mund të çojë ose në bekim ose në plag. Mos e ulni vlerën e zemrës suaj. Mos e jepni aty ku nuk ka respekt. Mos pranoni një dashuri që ju ul, që ju largon nga Zoti, që ju mbush me frikë dhe pasiguri. Ju jeni krijuar për një dashuri që ju ngre lart, që ju jep paqe, që ju afron me dritën. Dashuria e vërtet nuk është ajo që të bën të dridhesh për pak kohë dhe pastaj të lëbosh. Dashuria e vërtet është ajo që të qetëson shpirtin. Është ajo që edhe në heshtje të jep siguri. Është ajo që nuk të kërkon të ndryshosh thelbin tënd, por të ndihmon të bëhesh më i mirë. Mos kërkoni dikë që vetëm t'ju pëlqej. Kërkoni dikë që lutet për ju. Mos kërkoni dikë që ju premton botën, por dikë që është gati të mbajë kryqin bashkë me ju. Sepse martesa nuk është vetëm fest, është sakrificë e përditshme dashurie. Le të kujtojmë fjalët e Shën Joan Gojartit, i cili e quante familjen kishë të vogël. Çdo marrëdhënie që synon martesën është në fakt ndërtimi i një kishe të vogël. Dhe një kishë nuk ndërtohet mbi pasion të përkohshëm, por mbi besim, durim dhe përkushtim. Nëse sot je në një marrëdhënie, pyet e veten me qetësi: a më jep kjo dashuri paqe? A më afron me Zotin? A mund ta shoh këtë person pranë meje për gjithë jetën, në sëmundje dhe në shëndet, në varfëri dhe në begati? Edhe nëse je duke pritur ende, mos u frikson nga pritja. Më mirë një pritje me dinjitet se sa një lidhje me pendim. Koha e Zotit është gjithmonë më e mirë se nxitimi ynë. Zemra juaj është e shtrenjtë. Ruajeni. Jepeni aty ku ka dritë. Jepeni aty ku ka përgjegjësi. Jepeni aty ku ka bekim. Sepse dashuria që fillon me Zotin, që rritet me sakrificë dhe që vuloset me bekim, nuk është thjesht histori romantike. Është rrugë drejt përjetësisë. Të dashur dëgjues, përpara se ta mbyllim këtë emision, dua t'u lë me një mësim të thellë nga jeta e shenjtorëve të Kishës Ortodokse, sepse ata janë udhërrëfyes për jetën tonë të përditshme dhe për marrëdhëniet tona. Le të kujtojmë historinë e Shën Joakimit dhe Shën Anës. Ata ishin çifti thjesht i përkushtuar ndaj Zotit.
dhe gjatë viteve të martesës së tyre nuk ishin fëmijë. Ishte kohës provave, përbuzjes dhe mallkimeve nga të tjerët. Por ata nuk humbën besimin, nuk u ndan dhe nuk u larguan nga lutja. Çfarë mësimi për të rinj që dorëzohen sapo hasin vështirësinë e parë. Ata e jetuan martesën me durim, respekt dhe dashuri të përullur, dhe nga kjo dashuri e duruar erdhi bekimi më i madh për njerëzimin, hylindsja, e cila do të bëjë nëna e Zotit. Çfarë na mëson kjo për të rinj sot? Na mëson se dashuria nuk është vetëm emocion apo ndjesi e bukur. Dashuria është durim, respekt dhe besim. Është gatishmëri për të përballuar sprovat dhe vështirësitë së bashku. Nuk është gjithmonë e lehtë, por ajo që ndërtohet mbi Zotin dhe mbi parimet e tij është e fortë dhe e përjetshme. Nëse sot jeni në një lidhje, mendoni, a më bën kjo marrëdhënie më të mirë si person? A më ndihmon të jem afër Zotit? A ka respekt dhe paqe mes nesh? Apo ka tension dhe frikë? To janë pyetje që nuk mund të shmangen, sepse vetëm nëse lidhja juaj ndërtohet mbi besim, respekt dhe pastërti, ajo mund të bëhet një rrugë drejt bekimit. Nëse ende nuk keni gjetur dikë, mos u friksoni nga pritja. Vetmia e përkohshme është më mirë se sa një lidhje që do t'ju lëndojë. Koha e Zotit është gjithmonë më e mirë se nxitimi ynë. Të dashur dëgjues, kujtoni se dashuria që fillon me Zotin, që rritet me sakrificë dhe që ruhet me respekt dhe pastërti, nuk shuhet kurrë. Ajo bëhet dritë jo vetëm për dy persona, por edhe për breza të tërë. Ndërsa unë Gjej do doja t'i referohesha shembullit të shën Katerinës së Aleksandrisë. Ajo ishte shumë e re, ishte e bukur, e ditur dhe vinte nga familje e pasur. Shumë njerëz të fuqishëm kërkonin dorën e saj. Nga jashtë, ajo kishte çdo arsye për të zgjedhur një martesë të leverdishme dhe për të pasur një jetë komode. Por zemra e saj kërkonte diçka më të thellë. Ajo nuk donte thjesht një lidhje që të kënaqte syt apo krenarin. Ajo kërkonte të vërtetën, kërkonte një dashuri që të mos mbaronte me kohën. Tradita e kishës na tregon se ajo e quajti Krishtin dhe ëndrin e saj qiellor, sepse e kuptoi se asnjë lidhje toksore nuk ka vlerë nëse nuk është e mbështetur në të vërtetën. Ajo zgjodhi të humbte lavdinë e kësaj bote për të përfituar përjetësinë. Çfarë na mëson kjo për të rinj sot? Na mëson se vlera jon nuk shndron tek sa shumë njerëz na kërkojnë, por sa shumë ruajmë dinjitetin dhe shpirtin ton. Na mëson se më mirë të mbetesh vetëm për një kohë, se sa të hysh në një marrëdhënie që të largon nga Zoti. Na mëson se dashuria e vërtet nuk është kompromis me ndërgjegjen. Të dashur të rinj, mos u friksoni nga pritja, mos u friksoni nga vetmia e përkohshme. Më e dhimbshme është vetmia brenda një lidhjeje pa dashuri të vërtet. Nëse sot jeni në një marrëdhënie, ruajeni me përgjegjësi. Mos e lini pasionin të jetë drejtuesi juaj. Le të jetë ndërgjegjja dhe frika e Zotit. Respektojeni njëri tjetrin, vendosni kufi, lutuni, kërkoni bekim. Dhe nëse ndjeni se një marrëdhënie po ju largon nga paqja, nga familja, nga kisha, mos keni frikë të ndaleni. Zoti nuk ju heq diçka të mirë, ai ju mbron nga diçka që mund t'i lëndojë. Dashuria që është nga Zoti sjell paqe. Ajo nuk sjell ankth të vazhdueshëm. Ajo nuk kërkon të fshehesh. Ajo nuk të bën të humbasësh veten. Ajo të ndriçon. Mos kërkoni dikë që vetëm t'ju bëjë të ndiheni të dashuruar për një moment. Kërkoni dikë me të cilin mund të qëndroni para altarit dhe të thoni: "Po, dua ta ndaj jetën time me ty përpara Zotit." Sepse në fund, qëllimi i çdo marrëdhënie të krishterë nuk është thjesht lumturia e përkohshme, por shpëtimi i përbashkët. Drejt limanit të për shpëtim, e ture vrare dërmuar, drejt limanit të për shpëtim. Faleminderit të dashur dëgjues që ishit edhe sot me ne. Ju ftojmë të na ndiqni sërish në emisionin e radhës. Bashkëmiropafshim. Me shpresë të vërtet për shpëtim, atje ka paqe dhe qetësi, me shpresë të vërtet për shpëtim.